Të ndëruar shikues, mirë mbrëma, mirë se vini në këtë edicion lajmesh në TV Globi. Do ju njohim në fillim si zakonisht me paralajmërimet për ngjarjet që shënuan ditën e sotme. Prezantohet projekti i restaurimit të objektit të vjetër të medreses në Gostivar. Shenja të reja sinjalizimi për orientim më të lehtë. Gostivari me tabela rrugore të rigjushe. BMW humb kontrollin, humb vinjetën 5 të rinj. Zgjedhjet lokale në Kosovë në fokus të vëmendjes së NATO-s. Galatasaray i thot po Gostivarit, do të hap shkollë futbolli. Këto dhe lajme të tjera vetëm pas pak minutave marketing. Na ndiqni. Supermarketi Konsum, një ndër marketet më prestigjioze të qytetit të Gostivarit. Kërkesat dhe dëshirat e blerësve për ne janë primare, prandaj në Konsum mund të gjeni gjithçka. Supermarketi Konsum një ofron cilësi, shumë llojshmëri produktesh dhe çmime të vëliqme, produkte ushqimore, pemë dhe perime, artikuj të prodhimeve të qumshit dhe shumë sende të tjera, pa përjashtuar as artikuj higjienike kozmetik. Aritjen e vetë, supermarketi Konsum e ndërton në përmes komunikimit të përhershëm me blerësit. Njerëzit ju besojnë në rekomandimeve të miqve, ne ju rekomandojmë supermarketin Konsum. E gjeni në rrugën e Dibrës në Gostivar, në afërsitë të xhamisë së Kadrit. Konsum, supermarket për ju dhe miqtë tuaj. Vita Abi, ushqim popullore e cila ka për qëllim të bëjë jetën njerëzve më të thjeshtë dhe më të rehatshme. Vita Abi ju sjell bashkë në mjedisin e juaj familjar, shumë shërbime dhe ushqime si pas porosis. Ushqime tradicionale janë specialiteti kësaj kuzhine. Në pjatat më të mira, shërbehet biftek i skuqur, ramstek, kjofte të skarës, filet peshku e pule, patate të skuqura, speca e domate të mbushura, makarona, shpageti dhe gjellra të tjera. Pas një dekade të sukseshme në gastronomi, Vita Abi sjell dhe restorantin me të njëjtin emër. Restoranti, si kurse kuzhina, shërben ushqime tradicionale. Ai vlerësohet si një restorant me menu të mrekullueshme ushqimi, një shërbim i jashtëzakonshëm dhe atmosferë shumë e mirë. Vita Abi, shumë surpriza, oferta dhe avantazhe për ju. Sot në xhamin e Sahatit në Gostivar, me praninë e drejtorit të Institutit Nacional Qendra Konservuese Gostivar Adnan Fezullaj dhe përfaqësuesve të qenë nga kjo qendër, u prezantua projekti restaurimit të objektit të medreses së vjetër në Gostivar, i cili rënditet si ndër projektet më të rëndësishëm që Qendra Konservuese realizon në vitin 2013. Sot në xhamin e Sahatit në Gostivar, në praninë e drejtorit të Institutit Nacional Qendra Konservuese Adnan Fezullaj dhe përfaqësuesve të tjerë nga kjo qendër, u prezantua projekti restaurimi të objektit të medreses së vjetër në Gostivar, i cili rënditet si ndër projektet më të rëndësishme që Qendra Konservuese realizon në Gostivar. Drejtori Fezullaj gjatë deklaratës së tij për media u shpreh se restaurimi i çatisë së medreses është vetëm faza e parë e projektit, pasi në përkrahje të Ministrisë së Kulturës është rënë dakord edhe për dy faza të tjera që do të realizojnë gjatë vitit të ardhshëm dhe do të përfshijnë rregullimin e fasadës dhe interierit të brendshëm të medreses. Qendra Konservuese e Gostivarit, siç kemi potencuar edhe më parë, ka fituar domethënë projekte për konservim dhe restaurim të trashëgimisë kulturore në qytetin e Gostivarit për vitin 2013, ndërto është edhe projekti për konservimin dhe restaurimin e medreses. Për këtë vit, domethënë 2013, është paraqitur të bëhet realizimi apo rikonstruimi i çatisë medreses, që ishte domethënë si pika më e rrezikuar për dëmtimin e këtij objekti, dhe kjo u ndërmorr nga ana e qendrës konservuese Gostivarit, që ka një vlerë mbi 1 milion denar. Faza e dytë është e paraqitur që duhet të bëhet intervenimi tek fasada e medreses, që është e dëmtuar dhe shihet, domethënë dëmtimi i fasadës, kurse faza e tretë do të jetë interieri,
dhe kështu që me anë të fazës së tretë do të bëhet kompletimi i konservimit dhe restaurimit të medreses së Gostivarit. Qendra konservuese Gostivar, shtoi Matej Fejzullaj, është shembull i qartë i vënjes së trashëgimisë kulturore në funksion të turizmit, duke cituar gjithashtu kullën e Sahatit si një nga monumentet e para ku është aplikuar procesi rijetëzimit. Sipas tij, në të kaluarën shumë pak është bërë për ruajtjen e objekteve kulturore e fetare. Megjithatë, thot ai, kohrat kanë ndryshuar për të mirë. Deri më tani, institucionet nuk kanë ndërmarrë domethënë një hap të rëndësishëm për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në qytetin e Gostivarit, e kur bëhet fjala më së shumti për objektet fetare islame, dhe ne domethënë si qendër jemi shumë të mlumtur dhe jemi domethënë mirëpritës për këto projekte të cilët na miratojnë nga ana e Ministrisë për Kulturë. Medresja e Gostivarit që është në kuadrë të kompleksit të xhamisë së Sahatit ka një vlerë të madhe kulturore për shkak se mendohet se është ndërtuar që nga pas ndërtimit të xhamisë së Sahatit nga Ebu Bekiri, kurse xhaxhai Ebu Bekirit Ismail Aga bën rindërtimin e xhamisë së Sahatit. Instituti Nacional Qendra Konservuese Gostivar është një nga partnerët kryesor të Ministrisë së Kulturës për realizimin e projekteve të ndryshme, kryesisht në fushën e trashëgimisë kulturore. Në iniciativët e kësaj qendre të realizuar nëpërmjet projekteve të ndryshme në qytetin e Gostivarit, janë rehabilituar shumë objekte nga sfera e trashëgimisë kulturore, sikurse edhe objekti i vjetër i medreses që daton që nga fillimi i shekullit 17. Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejtaj, shoqëruar nga bashkëpunëtor dhe zyrtarë të tjerë komunal, ka inspektuar punimet në shkollën periferike Bashkimi në lagjen Tullana, aty ku kanë përfunduar punimet për ndërtimin e murit rrethues të shkollës. Bëhet fjalë për një investim prej 12.000 euro. Muri është ngritur me qëllim që shërbesi element sigurie për nxënësit dhe të punësuarit të shkollës. Vazhdojnë investimet në përmirësimin e kushteve të shkollave fillore dhe të mesme në Gostivar. Investimet tash janë zhvendosur edhe në shkollën periferike në lagjen Tullana. Në këtë shkollë periferike kanë përfunduar punët për rregullimin e murit rrethues, gjelbrimit dhe oborit të shkollës. Kërkesa banorve ishte se duhet të bëhet muri rrethues për të mbrojtur fëmijët nga qend e ndacak. Është rregulluar një mur rrethues që do të sigurojë nxënësit brenda oborit të shkollës. Ky investim kushton mbi 20.000 euro dhe Komuna e Gostivarit e përgatitur ka përmbushur obligimet financiare ndaj kompanive të cilet e kanë kryer në mënyrë profesionale punën, tha kryetari i Komunës së Gostivarit Nevzat Bejta, që ka inspektuar nga afër realizimin e punimeve. Për 20 vjet të shkuar, obor shkolla nuk ka pasur, shkolla nuk ka pasur mur mbrojtës ose gard mbrojtës, rrethoj, dhe tash ju kemi krijuar kushte të mira fëmijëve, ashtu si që kanë kushtet fëmijët e qytetit brenda në qytetin e Gostivarit. Me realizimin e këtij projekti nga ana e komunës së Gostivarit u janë krijuar kushte më të mira nxënësve për vijimin e normalitetit të procesit edukativ arsimor. Në për teritorin e komunës së Gostivarit janë vendosur tabela të reja të sinjalistikës rrugore. Tabela me mbishkrimin në gjuhën shqipe, maqedonishte dhe angleze janë vendosur në për rrugët, bulevardet dhe udhkryqet e qytetit. Gjithashtu, tabela të reja rrugore janë vendosur edhe në fshatra që gravitojnë në komunën e Gostivarit. Sektori për komunikacion, rrugë dhe tokë ndërtimore që funksionon në kuadër të komunës së Gostivarit mori aksion për ndërimin e tabelave të sinjalistikës rrugore. Tabelat rrugore janë vendosur në të gjitha fshatrat që gravitojnë në komunën e Gostivarit dhe në fshatrat e Malcis. Gjithashtu, tabela sinjalizuese janë vendosur edhe në përrrugët, bulevardet dhe udhkryqet e qytetit, me qëllim të rritjes së sigurisë në komunikacion dhe orientimit më të lehtë gjatë lëvizjes brenda qytetit. Komuna e Gostivarit duket se ka investuar një shumë të konsiderueshme mjetësh në sinjalizimin horizontal dhe vertikal në përrrugët e qytetit. Në kuadër të investimeve të përgjithshme, Komuna e Gostivarit ka ndarë mjete edhe për tabela të reja të sinjalistikës rrugore. Vlera e këtij projekti do të bëhet publike ditëve në vim. Ajo që dihet për momentin është padyshim fakti se ndërimi dhe vendosja e tabelave të reja rrugore do të lehtësojë orientimin nëpër qytetin e Gostivarit. Këto investimet të komunës i përshëndesin edhe banorët e Gostivarit. Çdo gjë që bëhet për të mirën e qytetit është e mirëseardhur, thonë ata. Pa matet e fundit i kemi e në mshat kemi trotuara, njës kemi pas më përpara. Çdo gjë që bëhet një gjaje e mirë është.
Të gjesim që zdo gjonat rrugët e mumat mirat bojnë, si kur që janë. Të shë hakej se kumurat, punojnë, të shtojnë diska, të bojnë amë, nuk kanë atë minivelin sa duhet. Na mungoj shop gjoja. Amë, zdo gjonat që rrugullohet, hetën, nuk përlijesht, nuk shkonë, një tjekën rrugët e mëra. Ja vendosur shenjat reja, ndërsa që ku ka qenë nevojshme, shenjat e dëmtuara janë përmirësuar dhe vendosur në vendet adekuate. Kështu janë vendosur dhe instaluar disa shenja vertikale, tabela të rreshtimit, tabela informuese për të treguar fillimin dhe përfundimin e qytetit të Gostivarit, tabela informuese për vendodhjen e institucioneve, objekteve me vlerë publike, monumenteve të tjera. Është bërë dhe shenjëzimi i vend parkimeve për taksi, shenjëzimi horizontal i vend kalimeve për komsorët në rrugët e qytetit, si dhe shenjëzimi vijave të plota dhe të ndërprera. Me iniciativ të kombeve të bashkuara sot shënohet dita ndërkombëtare e vajzës, qëllimi së cilës është të tregojë rëndësinë të drejtave të vajzave, por edhe të theksojnë sfidat dhe zgjidhjet e mundshme për realizimin e këtyre të drejtave. Me iniciativ të kombeve të bashkuara sot shënohet dita ndërkombëtare e vajzës, qëllimi së cilës është të tregojnë rëndësinë e të drejtave të vajzave, por edhe të theksohen sfidat dhe zgjidhjet e mundshme për realizimin e këtyre të drejtave. UNICEF-i dhe partnerët e saj, siç është të theksuar në deklaratën e përfaqësuesit Bertra Demulen me rastin e kësaj dite, janë të vetëdijshëm se vajzat kanë potencial të realizojnë ndryshime të vërteta, por megjithatë në botë 31 milion vajza të moshës për në arsim fillor ende nuk shkojnë në shkollë. Në Maqedoni vajzat janë një të përfaqësuara në arsim fillor si dhe djemt. Të dhënat më të reja tregojnë se 98% e djemve dhe vajzave vizitojnë arsim fillor. Sipas tij, për shkak të stereotipeve të rënjësuara gjinore në vend, edhe më tej disa vajza e kanë të pamundur që të rrësisht të kryen arsimin e tyre, siç edhe më tej ka gra të cilat hasin në pengesa kur duan të marrin pjesë në tregun e punës dhe jetën politike. Aksidenti rënë trafiku me 5 të vdekur ka ndodhur në orën 3 të mëngjesit në afërsi të rampa në Shkup. Si pas të dhënave të policisë, vetura BMW, në të cilën kanë qenë 5 persona, të gjithë të moshës 27 vjeçare, kanë humbur kontrollin e veturës dhe kjo e fundit ka dalë nga rruga. Vetura është përplasur në një ndërtesë, pas shka të gjithë personat kanë humbur jetën. Dy prej të rinjve që kanë humbur jetën janë vëllezër. Aleksandr dhe Boçe Stajq, Goran Gjergjiev, Zhivko Kolev dhe Filip Birkash janë 5 djemtë të rinjtë të cilët mëngjesin e ditës së sotme kanë humbur jetën në një aksident të rënë trafiku në lagjen Kisëllavo dhe Shkupit. Patkeqësia ka ndodhur rreth orës 3 në bulevardin Jugor në afërsi të rampës së Shkupit, konfirmojnë nga MPB. Sipas policisë, automjeti BMW me të cilën kanë udhëtuar 5 personat, të gjithë në moshën 27 dhe 28 vjeçare, ka humbur kontrollin dhe ka dalë nga rruga. Automjeti është përplasur në hapësirat e bodrumit të objektit të inspektoratit të tregut, me çras nga goditja të gjithë personat kanë ndekur në vendngjarje. Policia ende kryen ekspertizë në vendin e aksidentit, ndërsa qarkullimi në këtë pjesë të qytetit zhvillohet me vështirësi. Sipas informatave të fqinjve, 5 rinj janë kthyer nga një fest beqarie. Arsyet e fatkeqësisë mendohet të jetë humbja e kontrollit të automjetit BMW, me të cilën kanë udhëtuar 5 personat, të gjithë në moshën 27 dhe 28 vjeçare, dhe ka dalë nga rruga Thamaria Jakolevska nga Ministria Punëve të Brendshme. Në vitin 2013 ka gjithsej 87 lëndë për personat të cilët kërkohen në shtetet e huaja me urdhër dhe areste nga Republika e Maqedonisë, por 75 prej tyre janë bërë kërkesa për ekstradim dhe janë dërguar deri te shtetet e huaja, ndërsa për edhe 12 ende po kompletohet dokumentacioni. Në vitin 2013 ka gjithsej 87 lëndë për personat të cilët kërkohen në shtetet e huaja me urdhër areste nga Republika e Maqedonisë. Për 75 prej tyre janë bërë kërkesa për ekstradim dhe janë dërguar deri te shtetet e huaja, ndërsa për 12 prej tyre ende po kompletohet dokumentacioni, por afatet po respektohen dhe pas kompletimit do të dorëzohen kërkesa për ekstradim, deklaroi në intervistën e sotshme për MIA ministri i Drejtësisë Blerim Bexheti. Për Milja Haxhiski është dërguar kërkesa për ekstradim deri te Republika e Francës, por përgjigje zyrtare as nga Ministria e Drejtësisë e Francës, as nga Ambasada e Republikës së Maqedonisë në Paris, as nga Ministria e Punëve të Brendshme nuk është marrë. Në qoftë se ekstradimi lejohet me vendim të plotfuqishëm, Ministria e Drejtësisë menjëherë do të organizojë përcjelljen siç bëhet në çdo ekstradim, tha Bexheti. Për Alil Demirin dhe Afrim Ismailovicin, siç theksoi, është të kërkuar ekstradim nga Republika e Kosovës me letër nga 15 maji këtij viti.
viti. Dokumentacioni kompletuar për të dy është dërguar deri te Ministria e Drejtësisë e Republikës së Kosovës, por përgjigje nga autoritetet kosovare për këtë kërkesë deri në këtë moment nuk ka, shtoi Bexheti. Në intervistë Ministri i Drejtësisë paralajmëroi se ndërtesa e re e gjykatës penale do të lëshohet në përdorim gjatë nëntorit të këtij viti. Në përfundim të vizitës zyrtare në Bruxelles, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ka takuar drejtorin e ri të drejtorisë për zgjerim të Bashkimit Evropian Christian Danielson, më pas ka shtruar një drekpune me përfaqësuesit e përhershëm të Greqisë dhe të Bullgarisë në Bashkimin Evropian. Gjithashtu ka vizituar edhe ambasadën e Gjermanisë në NATO, qendrën diplomatët e pavarur, si dhe Ministrinë e Jashtme të Belgjikës. Në përfundim të vizitës zyrtare në Bruxelles, kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ka takuar drejtorin e ri të drejtorisë për zgjerim të Bashkimit Evropian Christian Danielson. Ahmeti uroi drejtorin Danielson për detyrën e re dhe shfaqi shpresën që Maqedonia të marrë datë për fillim të negociatave gjatë mandatit të tij. Lideri i BDI-s vazhdoi me elaborimin e arritjeve të përbashkëta të Maqedonisë në bashkëpunim me komunitetin ndërkombëtar, por i theksoi edhe në këtë takim që të gjithë këto rrezikohen nga mosgjidhja e çështjes së emrit. Kryetari Ahmeti theksoi që Maqedonia gjendet para zgjedhjes midis dy rrugëve, integrimit ose izolimit. Ne kemi zgjedhur rrugën e integrimit si alternativë e vetme për të ardhmen e përbashkët të të gjithë qytetarëve në Maqedoni. Pikërisht për këtë zgjidhje duhet që të diskutohet në shoqërinë tonë, me guxim dhe largpamësi, si dhe të prezentohen të gjitha argumentet pro dhe kundër rrugës së integrimit ose izolimit, thuhet në komunikatën e BDI-s. Në drekën me ambasadorin e Bullgarisë dhe Greqisë në Bashkimin Evropian, Ahmeti kërkoi që të intensifikohet dialogu midis fqinjve dhe të ulen palat për të diskutuar rreth çështjes së hapur në mënyrë që të zgjidhet ditë më parë, ndërsa në ambasadën gjermane në NATO dhe në Ministrinë e Jashtme të Belgjikës, por edhe në qendrën diplomatike e pavarur Ahmeti ka nënvizuar nevojën e përfshirjes së drejtpërdrejtë të institucioneve të Bashkimit Evropian, por edhe të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në intensifikimin e negociatave midis Maqedonisë dhe Greqisë dhe arritjes së zgjedhjes, sepse vetëm kështu garantohet arritja e marrëveshjesorit, paqes, stabilitetit dhe siguria, marrëdhëniet ndërqindësore, por edhe mundsohet mirëqenia shoqërore dhe zhvillimi ekonomik. Fondi për të drejtën humanitare me sedi në Beograd ka bërë kallëzim penal në prokurorinë speciale për krime lufte të Serbisë ndaj komandantëve dhe pjesëtarëve të ish ushtrisë jugoslave dhe njësive speciale të policisë, të cilët dyshohet për vrasjen e 70 shqiptarëve të Kosovës në vitin 1999. Fondi për të drejtën humanitare me sedi në Beograd ka bërë kallëzim penal në prokurorinë speciale për krime lufte të Serbisë ndaj komandantëve dhe pjesëtarëve të ish ushtrisë jugoslave dhe njësive speciale të policisë, të cilët dyshohen për vrasjen e 78 shqiptarëve të Kosovës në vitin 1999. Fondi nëpërmjet një komunikate për media ka njoftuar se ka bërë kallëzim penal ndaj 6 oficerëve dhe pjesëtarëve të identifikuar të brigadës së monitorizuar 125 të ushtrisë jugoslave, komandantin të repartit 24 të njësive speciale të policisë dhe shumë pjesëtarëve të pa identifikuar të UJ-s dhe të repartit 24 të njësisë speciale policore, njoftojnë mediat serbe. Midis personave të përfshirë në kallëzim janë ish komandanti dhe ish kryeshefi i shtabit të brigadës së monitorizuar 125 të ushtrisë jugoslave Dragan Zhivković dhe Gjorgje Nikolić, ish komandanti i repartit të 24 të NSP-s Žarko Branković dhe zëvendës komandanti i grupit të 5 luftarak të brigadës së monitorizuar 125 të ushtrisë jugoslave Robert Shmajec. Fondi ka theksuar se trupat pa jetë të 17 shqiptarve, të cilit ishin ndaluar nga pjesëtarët e ushtrisë dhe të policisë, më 4 prill 1999 janë gjetur në vitin 2001 në varrezën masive afër liçenit Peruçac, afër qytetit Baina Pashta. Trupat e pajet të 8 burrave janë zhvarosur nga varrezat në fshatin Brekoc, afër Gjakovës, ndërsa trupat e 53 burrave të tjerë janë ende në kërkim. Midis 78 burrave të vranë nga pjesëtarët e ushtrisë dhe të policisë, 11 kanë qenë të mitur, ndërsa 2 prej tyre kanë qenë gjelmosh 15 vjeçar, thuhet në njoftim. Fondi për të drejtë humanitare ka paralajmëruar për sot publikimin e dosjes Brigada e Motorizuar 125 e Ushtrisë së Jugosllavisë.
Zgjedhjet lokale të cilët do zhvilloheshin në Kosovë janë në fokus të vëmendjes edhe të aleancës së NATO-s, e cila vazhdon të jetë garantues ushtarak i paqes dhe stabilitetit në Kosovë. Duke marrë parasysh situatën në Kosovë dhe pritjet në vazhdim të zbatimit të marrëveshjes së arritur në Bruxelles, sipas diplomatëve të NATO-s, nuk do të nxitohet me insistime që zvoglohet prania kësaj aleance në Kosovë. Zgjedhjet lokale të cilët do të zhvillohen në Kosovë janë në fokus të vëmendjes edhe të aleancës së NATO-s, e cila vazhdon të jetë garantues ushtarak i paqes dhe stabilitetit në Kosovë, duke marrë parasysh situatën në Kosovë dhe pritjet në vazhdim të zbatimit të marrëveshjes së arritur në Bruxelles, sipas diplomatëve të NATO-s, nuk do të nxitohet me insistime që të zvoglohet prania e kësaj aleance në këtë mision, i cili po ofrohet 15 vjetorit që nga fillimi i tij, duke qenë operacioni më i gjatë i NATO-s, shkruan Koha Ditore. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s, Andres Fogh Rasmussen, ka bërë të ditur se Moldavia për herë të parë në histori do të marrë pjesë në një operacion të NATO-s, dhe atë në Kosovë. Ai ka thënë se NATO-ja edhe për një kohë do të vazhdojë të mbajë në Kosovë nivelin e tanishëm të pranisë, transmeton Koha. Informacionet nga arena ndërkombëtare u sjell gazetari Abedin Bilali. Le t'i ndjekim së bashku. Organizata për parandalimin e armëve kimike OPSVU me Selina Hag dhe që po mbikëqyr procesin e shkatrimit të arsenalit kimik të Sirisë fitoi çmimin Nobel për paqë për vitin 2013. Çmimi u njoftua nga kreu komitetit të Nobelit Thorbjørn Jaglandi, i cili tha se organizata vlerëson për rolin e saj në denoncimin e rasteve të përdorimit të armëve kimike në Siri dhe angazhimin për të shkatruar këto armë. Ndërkohë mes numrit rekord prej 290 kandidaturash për të fituar Nobelin për paqë për 2013-ën, ndër më të përfolurit ishin pakistanezja Malalaja Yousafzai, që i mbijetojmë rregullisht një sulmi taliban për të mos sakrifikuar shkollimin e saj dhe një mjek kongoles për ndihmën e dhënë prej tij për femrat e përdhunuara në vendin afrikan. Një vit më parë Nobeli për paqe u dha Bashkimit Evropian për rolin e tij në përhapjen e demokracisë, ndërsa mbajtës të këtij çmimi janë edhe prezidenti amerikan Barack Obama, Dalai Lama dhe Nelson Mandela. Republikanët ju përgjigjen pozitivisht ftesës së presidentit Obama për të ulur në tryezën e bisedimeve për të gjetur në rrugdalje nga ngërçi politik që ka paralizuar pjesërisht qeverinë federale amerikane. Një delegacion republikan i dhomës së përfaqësuesve, kryesuar nga lideri i tyre John Bohener, u takua me presidentin Obama. Takimi zgjati për rreth 90 minuta dhe në fund të tij të dyja palët thanë se edhe pse nuk kishte një marrëveshje, takimi ishte i dobishëm dhe u zotua për vazhdimin e bisedimeve. Republikanët kanë thënë se i kishin ofruar presidentit Obama një rritje afatshkurte të tavanit të borxhit për të shmangur humnerën. Propozimi i republikanëve qëndron në rritjen e pakufizuar të borxhit për 6 javë deri më 22 nëntor e më pas të rikthehet tavani i përcaktuar. Ka rritur në 311 bilansi i viktimave në Lampedusë. Të njëjtën zhytësit kanë nxjerrë në breg trupin e pajetë të 9 viktimave të tjerë të tragjedisë së 3 tetorit. Sipas tyre, në vend ku përmbit peshkadrexha nuk ka më trupa të pajetë, por mendohet se të zhdukurit janë rreth 80. Ndërkohë është lajmëruar që kërkimet janë ndërpre. Ditë më parë policia italiane ka vënë në pranga një shtetës nga Tunizia, i cili besohet të ketë qenë kapiteni i anijes së mbitur javën e kaluar pranë ishullit të Lampedusës. Galatasaray tha po Gostivarit përsa i përket hapjes së shkollës së futbollit në Gostivar. Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta dhe këshilltari komunal dhe përgjegjës i sportit në komunën e Gostivarit Argjend Beqiri qëndruan në Stamboll ku nënshkruan marrëveshjen për bashkëpunim me gjigantin turk. Klubi miljor turk i futbollit disponon me mbi 200 shkolla të tilla futbolli anëmban botës. Klubi mirënjohur futbolistik Galatasaray nga Stambolli i Turqisë do të hapë shkollën e futbollit në qytetin e Gostivarit. Galatasaray në Maqedonisë gjodhi Gostivarin për të hapur shkollën e futbollit. Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta dhe këshilltari komunal dhe përgjegjësi i sportit në komunën tonë Argjend Beqiri qëndruan në Stamboll ku nënshkruan marrëveshjen për bashkëpunim me gjigantin turk. Kontratën nga ana e komunës e nënshkroi këshilltari dhe ish futbollisti legjendar nga Gostivari Argjend Beqiri, kurse nga ana e klubit Galatasaray e nënshkroi drejtori i shkollës së futbollit Selim Durmas.
Kjo është një arritje e madhe për sportin dhe për futbollin në Gostivar. Shkolla do të mbaj emrin Shkolla e Futbollit të Galatasarajt në Maqedoni, Gostivar. Në këtë shkollë do mund të regjistrohen të gjithë të rinj të cilët mendojnë se kanë talent për futboll dhe ata do të trajnohen në disiplina profesionale. Kjo kontrat u jep mundësi të rinjve për të vazhduar karrierën edhe në Galatasaraj. Gjithashtu fëmijët do të marrin pjesë edhe në turne që do të organizohen në shkolla tjera të klubit jashtë Turqisë. Ta përgjegjësi i sportit Argjend Beqiri, fëmijët do të servitin në të dy stadiumet e qytetit nga trajner nga Gostivari. Iniciativa për hapjen e shkollës së futbollit të Galatasaraj në Gostivar erdhi nga këshilltari komunal Argjend Beqiri, me çka pasoi vizita një delegacioni nga shkolla e futbollit të klubit në Gostivar, të udhëhequr nga drejtori i shkollës Selim Durmaz dhe koordinatorja Cecil Uner, ku pan mundësitë për t'u hapur kjo shkollë edhe në Gostivar. Galatasaraj deri tash shkolla të tilla ka hapur 100, nga të cilat 53 në Stambol, 44 në qytetet e tjera brenda Turqisë dhe 6 në shtetet e tjera si që janë Kosova, SBA, Holanda, Azerbejxhani dhe Australia. Së shpejti do të hapen edhe 10 shkollat të tjera në vendet e ndryshme të botës. Të ndërruar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion e mesh në TV Globin. Do të takohemi sërish në edicionet e radhës. Deri atëherë, miru pafshim.